Sot në orët e hershme të mëngjesit në objektin për shërbime fetare dhe sociale, qytetarët të cilët të udhëtojnë për në haç, bashkë me miftiun, kolegët e miftinis, udhëhecit e haçit falën namazin e sabahut në ndrejtimin e Idris Efendi Osmanit. Pas namazit të sabahut është bërë duaja haxhinve nga ne referentit për arsim fetar njëkohësisht dhe koordinatori i haxhit Idris Efendi Idrizi. Pas duas miftit e tovës, i përshëndeti të pranishmit dhe qytetarët që kanë bërë niyet për të udhëtuar për haç, duke e lutur Allahun fuqi plot që t'u lehtësoj udhëtimin në vendet e bekuara dhe t'u mundësoj të kthehen me haç të pranuar. Të dashur haxhilerë, po bëni një ibadet që pejgamberi alayhis salatu was salam thot, ai që e kryen haxhin dhe haxhi i tij është i pranuar, ai kthehet nga haxhi i lartë, nga gjunahet, nga gabimet, nga mëkatet, ashtu i lartë nga gjunahet, sikur që ka lindur nga nëna e tij ose saj. Që do të thotë, çdo njeri ta ketë dert, gajle, breg kryesore, që të merret kryer të butë me haç, me ibadet, duke mos e ndodhur gjëra e kësaj dynjaje, derte e kësaj dynjaje, duke mos e ndodhur çfarë bëri ti, çfarë bëri ai, duke mos e ndodhur ky i din punën, ky si din punën, ky dyqanxhia, ky shoferi, kjo rruga, ky hoteli, të gjitha këto janë në rëndësi, por ju e rëndësishme është që të mendoni kryepunë për ibadetin për cilin jeni orientuar. Nuk është ibadet që bëhet ku të doni ne, kjo është një fazë që njeri e kryen një herë në jetën e tij. Këtë vit mbi 2000 qytetarë të Maqedonisë së Veriut, prej të cilëve 466 nga Tetova, udhëtuan përmes aeroportit të Shkupit për të kryer kushtin e 5 të fesë islame që është haxhi.